Roma, jemi bashk në ekranin e radio televizionit shqiptar. Unë jam Anjula Loja Bushati dhe kthehem për të prezantuar një program televiziv në këtë ekran pas 15 vitesh. Nuk do të kishte një arsye më të mirë dhe më bindëse se sa festivali mbarkombëtar i këngës për fëmijë, i cili në këtë qershor feston 60 vjetorin e tij. Dhe ne si organizatorë të këtij festivali prej vitesh vendosëm që të mos mbanim një gala serioze në qytetin e Shkodrës, por ta kthenim këtë në një fest që do zgjat për disa javë me radhë. Në Kor është programi televiziv që ju do keni mundësi të ndiqni për 4 të diela me radhë në ekranin e RTS1. Dhe ne do jemi këtu bashkë me miqë dhe kontribues të jashtëzakonshëm që kanë bërë këtë rrugëtim dhe e sollën festivalin në edicionin e 60. Ne nisim sot me dy zonja, një zonjush dhe një zotri të nderuar, të cilët janë në fakt përfaqësues të brezave të ndryshëm, po kontribues të jashtëzakonshëm në këtë festival. Mifarit e Laze, kënaqësi shumë e madhe që je sot me mua këtu. Maestro Alfred Kaçinari, shumë faleminderit që pranuat ftesën. Dhe Michela Rapo, kënaqësi të shoh se sa shumë i rritur prapë. Shumë faleminderit, kënaqësi. Ne do donim të nisim me një herë të flisnim. Ju keni parë pak te klipi ynë në fillim. Festivali ka rrugëtuar edhe përveç se ka sjell në skenën e artit shqiptar emra me Z, edhe që kanë kontribuar pafund në këtë skenë, ka dhënë shumë emocione edhe ka ndërtuar sjellje të veçanta, histori të veçanta. Histori njerëzore që kemi shumë dëshirë t'i sjellim në vëmendjen tuaj. Prandaj unë doja ta nisja më një herë me profesor Kaçinarin sepse ne nuk doam të bëjmë një histori kronologjike të festivalit. Unë doja ta nisnim me ju, jo thjesht si kontribues në festival, ju jeni kompozitor pjesëmarrës në 28 edicione. Si kam numëruar? I kemi numëruar ne. Ti jeni si i sigurt për këtë? Në 28 edicione, por në fakt kontributi juaj në festival nuk ka të bëjë thjesht si kompozitor, por edhe si orkestrues, edhe si, le të themi, një krah i djathtë i fortë i profesor kujtimit. Sidomos në ato vitet e çuditshme për artin shqiptar në kapërcyllin e epokave, në fillimin e viteve 90. Tani unë me kujtimin ne kemi kry universitetin bashkë, kemi qenë shok. Në më thonë jemi njërët për i shumë e shumë vites edhe si thosh njohja në shkollë është njohje e mirë, njohje e thellë dhe kemi qenë miq shumë të afërt, shok shumë të afërt. Kalimi i viteve 90 sigurisht ishte një periudhë nuk mund të themi anormale, po nuk ishte një anomali, ishte një kalim, një fazë kalimtare, ishte një urë që duhet kaloshim nga një periudhë në tjetrën, e cila më pak është ndjerë në muzikën për fëmijë. Edhe më shumë është ndjen muzikën e lehtë përgjithësi, ku ka zgjat shumë deri në 2000 sa, le të themi ato imagjinatë dhe mia që kam në kokën time, ka zgjat kjo periudhë kalimtare. Kurse kjo e fëmijëve ka qenë pak më e thjeshtë, nofta dhe muzika e fëmijëve është çik më jashtë rrymave, pak pa çka se ndikohet ajo. Është më universale, më e thjeshtë edhe kalon më vëllai. Ato kanë qenë vite të vështira në si, për organizatorë kanë qenë vite shumë vështira, sepse ka qenë kushte kur shteti ishte pothuajse i falimentuar. Edhe nuk kishte gjendje të krijonte suportin e nevojshëm për zhvillimin e këtyre aktiviteteve. Edhe në këtë aspekt kujtimi në ato vite, madje edhe më po ndofta edhe tani, unë i di një pjesë të vështirësive të mëdha që i ka kaluar, di dhe një pjesë aty që i kalon jo tashti. Por atëherë kanë qenë vështirësi ekstreme sepse ishin kufitet e pamundësisë, domethënë ishte e pamundur për të bërë. Edhe në këtë situatë neve jemi ndodhur disa herë me kujtimin. Dhe kemi bërë pamundurën që me mundësu zhvillimin e një festivali, sepse mungesa e një vit e një festivali nuk është një munges numërore, mungon një numër, mungon një shifër, ja, është një diçka që i mungon fëmijëve. Unë e kuptoj, po pjesa më e madhe nuk e kupton që fëmijët rriten me ato këngë. Edhe kur, madje edhe kur janë të rritur, kanë kujtime që i kanë të lidhura pikrisht me ato këngë, pikrisht me ato tekste, pikrisht me ato situata. Edhe si spektator, por flas aq më tepër që ato që marrin pjesë pastaj ajo është pjesë e jetës tyne që nuk do të harrojnë gjithë jetën, i kanë ato kujtime se pjesëmarrja në festivalin e Shkodrës, unë nuk kam marr pjesë si fëmijë, s'kam tentuar më herë. Madje s'kam tentuar, por di fëmijë të tjerë që kanë shkuar qoftë edhe fëmijët e mi që si më thon kanë kujtime fantastike, domethënë që nuk i harrojnë kurrë dhe rriten si më thon me to. Por rritet dhe publiku dhe janë pjesë shumë e rëndësishme edukimit, bëjnë mirë fëmijëve. Është shumë mirë që fëmijët dëgjojnë këngë që i përshtaten psikologjisë tyne,
se do kenë kohë me urrit. Do të thonë gjithkohon të rritur do jenë letrin fëmijë sa e kanë moshën e fëmijës. Po, shumë e drejtë. Është e mrekullueshme koha, më faret, po më thoni, koha e festivalit? Po. Ishte jo vetëm e mrekullueshme me pa nga jashtë, po të ishe pjesëmarrës, publiku, kompozitor, gjithçka ishte e bukur, gjithçka mua më dukej e magjishme kur isha vetë. Sepse nuk është e rastishme që festivali më rrinë në 60 vjetëra. Më rrinë në saje të punës të përkushtume të mësuesave të muzikës në shkollat të vjeçare. Pastaj i drejtuesve që kanë qenë në qendrat e fëmijëve, që në atë kohë thoshim shtëpia e pionierit, ku kishte kor për fatosa, kor për pionierë. Të ishe solist, duhet marrëshe pjesë një herë në koro, pastaj të zgjidheshe. Ja, ishte një punë e mrekullueshme. Mësuesat e 8-vjeçareve do të ndërtonin korin me tre zëra. Ishte festivali i shkollave 8-vjeçare, pastaj vite festivali lokal. Pastaj më të mirë të fituesit e lokaleve do të shkoheshin në festivalin kombëtar. Dhe Leonard Deda në atë kohë që ishte drejtuesi i shtëpisë pionerit me Robert Prenushin, me Rik Babën, me Tonin Zaden, Tonin Dain, mësuesat e shkollave 8-vjeçare ishin dashnia e nxënësve, sidomos aty në nxënësa që ishin edhe pak talentuar, që doshin muzikën. Po patjetër, po patjetër. Ishte një punë zinxhir. Ishte një Shikjo, festivali ishte festa shpirtënore e fëmijëve të qytetit. Ishte fest, festë e madhe. Një mirënjohje e madhe për gjithat brezë që kanë punuar shumë për kushtim. Mishela, ti ke ardhur për herë të parë në festival në vitin 2010. Po. Dhe ke ardhur 3 vite me radhë. Jemi një, si jemi dy, pastaj se omërzit mami dhe kam një ëndër. Ka qenë i pari kompozimi Klodian Qafokut dhe pastaj dy të tjerët të Adi Hiles, apo jo? Po, okay. Mirë, i mbaka më sakt. Deri këtu jemi në rregull. Ne kemi parë ty të rritesh në ato 3 vite në mënyrë të jashtëzakonshme, nga një fëmijë i vogël i gëzuar që këndonte se po dilte për herë të parë në skenë, një vit më pas në edicionin e 50 ti morë çmimin e parë dhe në mosgaboj ka qenë një nga ato rastet kur kënga është zgjedhur me vot unanime nga fëmijët, pra në rastin tënë në mosgaboj dhe në rastin e Ana Kodrës me këngën Mos ma prekni pemën, janë ndër të paktat raste ku të gjithë fëmijët ja kanë dhënë çmimin e parë të njëjtës këngë. Dhe më pas kam një ëndër që ishte, le të themi, një himn për të drejtat e fëmijëve dhe të ishte shumë më e rritur, më prezente në skenë. Si ke përjetuar këtë periudhë? Ka qenë nga periudhat më të lumtura të jetës time, sepse ishte dalja ime e parë në skenë dhe pikërisht në festivalin e Shkodrës. Unë nuk isha kënduar asnjëherë live para publikut dhe ka qenë me të vërtetë një eksperiencë shumë e bukur. Ruaj shumë kujtime nga festivali i Shkodrës, ndërto mund të përmend një nga kujtimet më të bukura, kur fitova vendin e parë në festival me këngën Pse omërzit mame dhe pasi këndova këngën së bashku me gjithë fëmijët, afrohet profesor kujtime, më puth në ballë dhe më thotë të lumt, vazhdo në këtë rrugë. Dhe ka qenë një nga kujtimet më të bukura nga festivali, që unë e ruaj me shumë dashuri. Kur ne diskutonim më përpara se cila do ishte kënga që ti do të interpretoje këtu bashkë me formacionin ton, i themi Mario Dedës shumë faleminderit për punën e bukur që ka bërë dhe do keni mundësi ta ndiqni në këto 4 javë. Më themi një herë, jemi një, si jemi dy. Pse? Është kënga që të pëlqen më shumë? Ishte kënga e parë. Okej. Okay. Kënga e parë dhe normalisht e kam kënduar gjithë qef dhe është po ashtu një nga këngët cilët vazhdojnë dhe këndohen kudo ku ka fëmijë, në përkopshtë, në përshkolla. Në fakt kam parë edhe disa realizime në YouTube, grafikisht nuk janë shumë të bukura, me thënë të drejtën, dhe do i lutesha miqësisht të gjithë atyre që marrin përsi për të krijojnë video të këngëve për fëmijë, ju lutem shumë, mund t'i drejtoheni festivalit, ne do ju adhurojmë audiot, po që t'jenë të mira, cilësisht kënduara, bukur, të sakta, të shkruar titujt poshtë, sepse herë mbas here nga dëshira për të prodhuar diçka për fëmijë, njerëzit nguten edhe prodhojnë diçka që nuk vjen në atë cilësinë siç është në festival ku kalon filtra e filtra e filtra dhe për një e për një ç zgjatet puna me ditë me radhë. Si thua, e dëgjojmë edhe një herë, jemi një, si jemi dy? Faleminderit shumë. Po shikjo, vajza po thotë kanë edhe më kujtu fitararam pam pam pam. Ajo. Nuk janë vetëm këngë bukura për fëmijë, edhe na kena mbetë fëmijë në botën tonë. Edhe për ne, edhe unë i kënoj këto këngë. Shumë zogu i vogël, një zog të vogël, zuri një djalë. Të gjitha këngët e fëmijëve se shkon për inercia ja dhe kur rritesh ti meta i fëmijëve i festivaleve. Është e bukur. Duhet ju gëzoj me këngën që këndoj me sërën ti merit me
që këndoj me sërnë ti merit mund ti me ju të fluturoj hera për që vinë në sken këtu që ta folen për juve kam dashurin edhe mirësin hey, unë e di, ti e di një dhe një bëjnë dy por kjo që s'no qitja unë dhe juve bëjnë më një se shudi, se shabi jemi një Faleminderit. Të lum, të lum. Kënaqësi e madhe për ne ta dëgjojmë edhe një herë këtë këngë 12 vite më pas. 12 vite më pas. Edhe ti mund thuash kush e di se sa shumë janë 12. Ahu. Do shohim natë pas natë këtu njerëz që do sjellin këngë të kënduar edhe 59 vite më përpara dhe këtë në fakt do e bëj shumë mirë kori i qendrës kulturore Kujtim Alia në Shkodër, të cilët me profesor Roland Gulin, Ermir Zogën dhe Bardhyl Hysën kanë përgatitur kolazhe fantastike me këngët e përzgjedhura në këto 59 edicione. Po, përpara se të dëgjojmë ata, do doja të kthehemi edhe një herë te Maestro Kaçinari. A duhet një festival i këngës për fëmijë? Ne si organizator her pas here, e hasim këtë vështirësi nga njerëzit që sado ne kemi shumë përfshirë na duket e habitshme, na e drejtojnë këtë pyetje në 2022-shin. A duhet një festival klasik i këngës për fëmijë? Po të shohësh thonë në përvende të ndryshme në Europë, jo gjithmonë kjo përvojë është. Shqipëria në aspektin e ngjashmërive me vendet që rrethojnë, nuk po flas për Ballkanin, por me Evropën është një shtet atipik. Por mos më thonë, është një fenomen anormal. Asgjë në Shqipëri nuk mund të merret referencë për Evropën ose Evropa të merret referencë për këtu, sepse Shqipëria si çdo një pjesë e Ballkanit, është një ndër vendet më të pazhvilluara në gjitha aspektet të kontinentit evropian, përfshi dhe kulturën. Kështu që të krahasosh thush pse në Gjermani nuk bëhet dhe në Shqipëri bëhet, është një krahasim krejt i pavend, është si të krahasosh, si më thon, kush peshon më shumë, 1 metër shkop apo ku dijon 2 lulet, do të thon, janë gjëra që nuk merren si referencë për njëra tjetër. Tash i problemi është Shqipëri festivali ka qenë jo vetëm festivali i Shkodrës, por edhe festivalet që janë bërë diku nëpër qytete që për shembull Tiranë fatkeqësisht ka vite që nuk bëhet. Nuk e di kush është ai njerëz i cili e mori përsipër me thonë nuk duhet, po ai e din, ka thonë Osman Mula, pun për veti e ka. Por festivali ka qenë një nor format ku zhvillu krimtaria e këngës për fëmijë, jo vetëm, po edhe për të rritur. Dhe ka qenë një ndër format edhe për hapjes saj, edhe një ndër format që ka influencu në edukimin e fëmijëve, në edukimin estetik, i cili është një edukim shumë i rëndësishëm, siç është ai i shkencave ekzakte, siç është edukimi fizik, edukimi muzikor, gjithë. Dhe për sa kohë kjo ka qenë një mënyrë e cila në Shqipëri ka dhënë rezultat, ka funksionuar, nuk kuptoj pyetja shkret pa vend, sigurisht është për njerëzve që janë jashtë fushës. Mi përkasim fushave tjera dhe nuk kuptojnë dukurit, fenomenet që ndodhin në fushët e muzikës dhe aq më tepër le të themin këtë botën e fëmijëve, cilët duhen lënë në botën e tyre, duhen lënë në botën e tyre, duhen lënë gjendjen e tyre. Pastaj kur të rriten do shkëputen vetë. Ju e keni përjetuar festivalin jo vetëm në këtë pozicionin e kompozitorit dhe të orkestruesit që tham apo në zgjidhjen e problemeve në momente të vështira, po edhe si prind. Si e shihni, do me thënë, në këta aspekt, sa ka ndimuar në formimin e anës, që ka qenë pjesëmarrëse në shumë vite në festivale, jo vërtet tani nuk këndon më. Po, do temë në formimin e çdo fëmije. Çdo fëmijë është mirë, madje jo është mirë, duhet. Duhet këndoj, duhet luajmë violin, duhet luajmë piano, siç duhet vrapoj, siç duhet luajmë futboll, siç duhet shkojmë balet. Këto janë forma shumë të rëndësishme që ndikojnë personalitetin e tij, ndikojnë personalitetin aq më tepër për një fëmijë që del dhe këndon. Është një fëmijë 6 vjeç, 7 vjeç, sa ka qenë Mishela kur ka këndon,
e cila del përpara një sale dhe ka 1000 veta, 2000 veta. Ju keni bërë festivalin në Pallat Sportit, që kanë qenë me mira veta aspekt. Del përpara sheshit dhe ka një qytet përpara dhe këndon. Dhe është i ndërgjeshëm që e shohin me qindra mira të tjerë nëpërmjet televizionit. Është shumë e rëndësishme në aspektin e ndërtimit të marrëdhënies me të tjerët. Është shumë e rëndësishme në aspektin e ndërtimit të marrëdhënies me njëri tjetrin. Në aspektin e garës, që duhet ta shohë një garë, se ai është dhe garë, si një qëllimi për daliparje apo për të qenë me të tjerët, është një e gjitha një marrëdhënie shumë komplekse që do të ndikojë në jetën e tij, jo vetëm do të ndikojë formimin e tij. Sepse ne e dimë shumë mirë që ngjarje të caktuara, të veçanta, një ngjarje e caktuar nga kur ke qenë fëmijë, si më thotë, i vazhdon dhe e mban vend gjithë jetën. Jo më një le të themi një aktivitet kaq kompleks sa ç'është ti e merr këngën, mëson këngën, janë gjitha që lidhen me zhvillimin edhe intelektual të njeriu. Dhe aq më tepër vajtja, pjesëmarrja me shokët, me shoqjet, kthimi, pastaj shkon prapë dhe i vit tjetër, pastaj shkon te prapë. Themë, ajo është jeta e tyre që i formon ata. Dhe njeriu është produkti i jetës që kalon. E vërtet, e vërtet. Më fraj, ju e keni provuar në vetë të parë këtë që po thotë profesori. Dhe ne e keni përjetu vit mbas viti festivalin edhe marrëdhënien që ai ju ndihmon të krijoni. Po, pjesëmarrja në festival, sidomos ne që e kena filluar shumë herët, qysh në Fatosa, që është një formim që vjen për çdo vjet. Për çdo vjet ti kënon këngë të bukura të botës tënde që je. I ke kënu kukullës, i ke kënu topit, i ke kënu akullores, i ke kënu nëns, i ke kënu gjyshes, i ke kënu detit, i ke kënu gjanave më të bukura që këtë fëmi e mushin me ngrohtësi, e mushin me ndjenja të bukura për të bukuren, për jetën, njihet i dashurum, aja duartrokitja publikut, aj përkushtimi i mësuesave, edhe në shtëpi nana me babën trini fije më afër se ka koncert, mos ha gjona të ftofta pikte hajte. Do të thënë ti jeton kohën çanër të vëmendjes, ndjen se po bën diçka të bukur, pastaj edhe pse je fëmijë ke një përgjegjësi kur del para publikut. Kjo janë ton pjesë të formimit të psikologjisë, të karakterit, të vlerave, të dëshirës për me kap më të bukurën, për dëshirën për me bën më të bukurën, e kjo vjen turrit, nëse ti del nga kjo botë artistike, qysh në fëmijëni, e vazhdon. Ti nuk vjen rastësishme atë ku vjen pastaj. Nuk ke si me kanë rastësishme, do shpërthesh. Se sa e mban, sa mban, pastaj është jeta se si vjen ndryshimet që ndodhin e tjera gjëra. Por kur vjen nga kjo botë që rritesh fëmijë me të tëna ato që duhet për një fëmijë, unë s'kam pas nevojë me kënu këngë të Boçelit në kohën time, po kam kënu këngën për Rrëçelin, kam kënu këngën për makinën, kam kënu këngën për topin, ko ka një këngë, kam kënu këngën gabimi i Nevilës e Valdet Krajs, etj. Edhe ki bashkëpunu me kompozitora, ata nuk e kishin përfymje që Pjetër Gaci, Avni Mula, shumë kompozitor tjerë, Tish Daji, etj. Që ishin babalart muzikës me ba këngë për fëmijë. Tonin Harapje tjerë, edhe i bashin ata këngë ta manë për psikologjinë e fëmijës, të zgjidhuna teknikisht, asë nuk nashkyshin vokalisht, po ishin kaq të bukura, nuk kishim nevojë me bërtit, na knoshim, na tregoshim, edhe kena me që këngët ishin kaq të bukura, kaq të ndjera, edhe në jetën e përditshme na bane me kënd të komunikushëm, të këndshëm, me pas dashni për të bukuren, me kënd e pranushme, mos me fy, mos me foli fjalë të rënd, por gjithmonë me e marrë me lehtësi, me bukuri. Arti është të mush shpirtnisht. Çdo kush e mëson një gjuhë huaj, çdo kush përballet me gjanat e me kulturën e huaj, po të mësosh një vegël muzikore, të dalësh para publikut, është kaj tjetër gjë. Prandaj them, kjo pleiadë këtyn e mësuesave kanë një merit jashtëzakonshëm. Prandaj ka ardhur festivali këtu ku është. Edhe uroj të vazhdojnë. Më vjen keq që festivalet në rrethe për arsye fondesh nuk bëhen. Më vjen shumë keq, edhe me të vërtetë gati më mush në syt me lot kur bëhet pyetjen, a duhet bën festivali? Aja është bota e fëmijëve. Bëmë ja hek edhe botën e vet. Çfarë do na merrit? Është bota e vet, është shpërthimi vet. Çdo fëmijë gjen vedin atë. Unë nuk e imagjinoj. Unë jam 63 vjeçë, edhe kur bëhet festivali i fëmijëve, unë jam spektator. Nuk mundem mës me kënë, nuk mundem mës me iknu këngë. Tja sa u përmend titulli këngës, vajzë, unë e kënoj me njerë, është bota jeme, sepse muzika është aja që të mu shpirtin, në qovë se ti do të metesh pak fëmi, edhe pse je rritën, po ti ke met një njeri mrekullueshëm. A e dëgjojmë pak Mira Beni dhe Rrëçeli?
E sa vjet kishte kjo ka? Mos pyet më mirë, pse pyet? Por na? Pse pyet? Edhe un thash inshallah s'po i difton vitet. E lash, nuk e përmend. Vetëm do themi që Beni Mira dhe Reçeli është këngë. E kam pa, e kam duet e kam paknu me Rick Nocin. Po, dhe ne kemi kthyer në festivalin e 45 si duet e përshëndesim shumë Frederik Nocin. Për gjithë simpatinë e tij, jo vetëm në festivalin e fëmijëve, por në gjithë karrierën artistike. Karrierën e tij artistike. Po, Mario ju jep mikrofonin edhe ne dëgjojmë Beni Mira dhe Reçeli. Çel han atë për mami del ti Reçeli mirë s'të vën ku e pagajën rafte ti Reçeli mirë s'të vën ku e pagajën rafte Faleminderit shumë i fare, dhe nuk do themi e çfarë viti është kënga, po do themi që në këngë, në kohën kur u bë kënga Reçeli mbaj në raft se frigorifer s'kishte. Kështu që gjeni vetë cili viti ishte. Ne kam pas frigorifer në atë. Në fara ku ke gnuzi apo? Ti, shikoj. Ka pas frigorifer. Për imën ka pas frigorifer, për imën ka pas i fije. Ka pas çarranik. Çarranik, o, kisha harru fjalën çarranik. Çarranik, ila. E mashim balkon, po nana tona, gjyshet tona kanë kanë shumë nikoqira. Edhe bashin Reçelna. Çfarë kam pas me vonë? Se s'kishin që me bash. Kreta se shkoshin dyqan shit se në gjashe, por Reçelën vesh marmalat në gjashe. Shpet e shpet, që që bashin Reçelna nga matë nërishme se në atë ku ishin hala bachet, ishte kumla, kishte qërshia, kishte mama, kishte hurma, kishte fiq. E gjyshet e nana tonë në bashin Reçel, pa i që adhat sharanik, balkon në më shimë të dërë. E bëllë, adhate. Ja, kështë të lezetin. O, që kemi kujtu, që kemi kujtu tani, po bashk me atmosferën që soli këngat, do dorim të silim edhe në vëmëndjen e shumë prej jush, që e ndishni sot këtë program edhe që në një mënyrë ose një tjetër keni qenë të lidhur me festivalin, një personalitet tjerë zakonshëm. Jo vetëm për vitet e ti të punës, po më lejonit ju them edhe për kënaqësinë time të madhe gjatë këtyre ditëve që kemi komunikuar. Profesor Robert Prenushi është i njëjti zotëni, fisnik, i gatshëm për të qenë pjesë e këtij programi edhe pse jeton në Itali dhe për të na tregu si është ai festivalin edhe si mendon ai se duhet vazhdoj ky festival. E shohim bashkë videomesazhin e profesor Robert Prenushit. Kur zojam lojam kërkoj të them dy fjallë në këtë përvjetor, jubilar nuk e gëzitovë. Por të ashtim besoni, njëjmë edhe pak në vëfshirësi. Në vëfshirësi, sepse festivalet e fëmive e nuk janë pak, 60. I nuk janë thjesht aktivitete muzikore. Janë edhe histori, ashtë edhe kulturë,
festivali është edhe një institucion i vërtet që ndërën qytetin, e jo vetë. Pa dasht, menja shkon tek fillimi, tek rejë ndërteseve çantë që nuk është ma, tek shtëpia pionerit, me ato bërë maj lërzum i Shkodrës, ku lullet e fëmijët vërtet zbukuronin njëni tjetër. Vendi më ideal ku mund të linte e lini ideja me organizu festivalin e fëmijëve. Por asgjë nuk lind nga hiqi. Mas gjurmëve të pashlyshme që la kompozitorit të një harapi me fëmijët, Neri për organizimin e festivalit pari takoj të një dajis, ma vonë Leonardes e të tjerve. Dhe duhet ishte kujtim Alia, artisti palor, i thjeshti i parkushtumi, që të fliste për këtë përvetor, me mendimet e tij për rrugën që duhet vazhdu. Nuk jam jashtëme, pse kjo humje e madhe, por dhe ky përvjetor jubilar, duhet na bajnë me mendu seriozisht se si duhet t'jen festivalit në vazhdim, për qenë gjithë një të ri. Qelsin kërësor për rinëvimin e një festivalit e kanë gjithmonë kryusit, që duhet mendojnë me kohë e jo në momentin e fundit për krimet e tyne. Por rinëvime vjen edhe nga organizimi festivalit si spektakel. Asë një përmysje nuk duhet këtë. Evolucion po. Sidomos në pasonimin e koncertit të gjenate me elemente tjerë, qofte dhe me video të personalizume, nërë që ritmi shfaqjes të ruhet. Por e gjithë kjo punë madhe, pse bëhet? Bëhet vetëm me një për një qëllim, edukimin muzikor të fëmijëve. Po a mjafton një festival, një në vjet, për këte, natërisht duhet gjykojmë ma shumë. Për këte duhet punojnë kryesi shkolla, festivalet, e shkollat janë një, janë të lidhën. Tu e juru nga zemrën këtë përvjetor, jam i bindur se Qelsin e suksesit. Në rinovimin e përhershëm i ti aktiviteti, do të gjenë si gjithmonë Shkodër. Tu vjel në mënyrë korale mendimit të gjithëve, të pjesëmarrësve e jo vetëm të tyne, por dhe të fëmijëve vetë. Edhe një herë urime. I kam dhënë fjalën profesor Robertit që nga skena e këtij programi do të tregoj një histori personale me të. Unë nuk kam kënduar kurrë, nuk kam tentuar kurrë të këndoj, kam qenë gjithmonë mes recitimit edhe moderimit, prezantimit, edhe në festivalet që fëmijë. Dhe mbaj mend që duhet kem qenë në vitin e parë fare 6 ose 7 vjeçë në prova te salla e madhe te shtëpia e pionerit atje dhe profesor Roberti. Ajo shtëpi ka qenë e bukur shumë, pastaj u bë shtëpi pioneri dhe ka një histori të gjatë, për dikë shumë të gëzueshme e për dikë shumë të trishtë në fakt, brenda asaj shtëpie të bukur. Po ajo që po thosha unë ishte që profesor Roberti më kërkoi që të shkoja me thirr drejtoresh Feleku. Po ka kanë drejtoresh Feleku. Drejtoresh Feleku. E vogël të po do. E vogël, po, e vogël. Me dashur në zot. Mirë, po unë isha shumë sa dhe të mëse besoni, ka pas një moment një jetë që unë kam që shumë ndrojtur. Dhe, kur shkova me e kërku zyshen, e thira po me një zëj që kam përshtypin e një gjova veçon, edhe jo vazhdoi rrugën, se ishte duke ikë nga shtëpia e pionerit, edhe asë një gjoj mua se mori vesh që e kërkoj profesor Roberti Hiqë, dhe thira, ele, edhe u ktheva. Edhe i thash, o, mësusi Robert, nuk më një gjoj mësusi, dhe asë thash që së më një gjoj zërin, asë më thash që së një gjoj me ardë, nuk një gjoj. Dhe mësus Roberti, më ka thënë një fjali që unë menoj, kur je fëmijë nuk e kupton, po kur rritesh e kupton çfarë vlere ka dhe si ka ndryshuar mënyrën se si ti menon. Sepse ai më tha, dëgjoj, një mësus i mirë e ka për detyrë me ndihmu gjithmonë një fëmijë. Po një fëmijë i mirë e ka për detyrë me e qu zanin me kërku gjanat e veta. Nësaj kujdes shumë ka kërë në zë. Edhe preja saj dite, ju them me shumë sinceritet që kur më shkujtu kjo gjë,
Kam thënë atë që në fakt po diskutoni me dhe ju sot këtu. Jo thjesht kemi mësu muzikën, kemi mësu formimin e karakterit me këto mësues, me këto zotrinje dhe zonja të nderuame. A më lejohet të them diçka për profesor Roberti? Patjetër. Profesor Roberti kur kam rritur në klasë 8, ka qenë drejtor i shtëpisë pionere. Dhe ishte festivali lokal. Kam pas një këngë në vend të letrës. Dhe ajo më ruaj me çmim parë në festivalin lokal në shkollë. E natën e tretë unë nuk kam shkuar në festival. Shumë vite më vonë më ka thënë baba që mu më thanë që ti s'duhet më shkuar në festival. Kënga fitoi çmim parë, ka kanë për solist dhe kor. Edhe e kënoj kori. E këtë vetëm kori? Pastaj edhe në festival evropian, gadi to. Evropian ishte për e, festivali komtar të manë. Festivali komtar. Se u zgjithshin më të mirat me tënre dhe u bande festivali komtar. Është kështu, si sot që kjojnë për festivalin evropian, në kjo është me mrit. Edhe shumë vonë kam marrë vesht prej babës, që ashtë dhanë që mos të vinë me fareti natën e tretë në festival. Edhe po, kishe problemet e mija, ishte tjetër që. Që më ndohë që në mame edhe matë madhe, po s'ka gjanë. Edhe unë nuk e mora vesht, edhe ata mësusa, kur nuk më kanë vequ. Pra ne i themon, ajo është kodra jonë, është rralë. Se dite me trujt, nuk t'halte. Ata s'toshin, kullak e i përsekutume, ata thoshin, zëtni që si dënë në veri. Dhe nuk ndiheshe ndryshe nga fëmit, unë i fëminis kam ditë ku gjanë. Pra ne, kanë kështë kujdeshën, ama është talent, sa si unë kanë kanë atë. Sa të dush, sa mësu sa muzikët ishin si unë atë, sa të dush. Pa ne e Shkodrë është nërëshë nga gjithë që tretë. Asta, bëjme fillon me folë për Shkodrën, të ashtë se maron në emisioni yhë. Jo. Unë po flasë atë që kam përjetu. Me shumë dëshire, në gjojme dhe miru presim, shdo gjojë që ju thoni. Profesor, ju jeni pra pjesë e festivalit edhe në këte edicion të 60. Po vazhdojmë dhe të sasë. Po pa tjetër, po vazhdojmë, po ka një... Ma se në shoni, se ma ne e marrën të paftë, si e ka të paftë, që mua. Po, festivali i Shkodrës është një, si të ushtë njënë këto takimet vjetore, si me thonë. Edhe prej kosh është bote edhe vest të shikë punë që me bëjë. Kam pasaj, kamët për fmi janë më të shlirume nga shumë gjënë edhe. Êshtë më tepër, shumë më tepër zbavitje, se sa të bësh diçka për të rritur. Për fëmijët është më marrë këtu se e gjithë situata. Aq më tepër që ne do fillojmë ti themi ca gjëra, sepse jemi vetëm më pak se një muaj larg nga edicioni 60. Profesor Alfredi sjell mbesën këtë vit që të këndoj këngën, edhe do jetë një kënaqësi shumë e madhe të shohim se si pasusja e Ana Kaçinarit vjen në skenë, është e vogël. Po, do të them 50 ca gati. Por pak bënd jashtë, edhe disa moj bënd jashtë. E vogël, po këndonë si gjithë mi. Dhe temi i ka këto, dhënat e domos doshme për me mund me këndu. Ju e thoni me modesti që ajo këndonë, po unë jam e bindur që duke qënë se ju i keni dhenë lejen që ajo të këndoj e këndonë shumë mirë, sepse e di që ato me thonë me kalu nga profesor. Falë me ta për modesti. Jo, qika, ka një gjë, kur rritën është tjetër diskutim. Kurse kur janë fëmi, mi afton të knojnë si fëmi, kaq është. Nuk ka arsye me tentu më tepër, se s'ka sepse. Me të drejtë. Mishela, më thuaj, muzikën në qa pozicionje kemi tani? Gjithmonë aty si një gjë të dytë, për kohën e lirë, për të ndjerë mirë, apo ndë njëherë do e marë ajo vëndin e parë? Në fakt, unë që kur e kam njësër muzikën, ne kam njësër si diçka për të mbushur kohën timet lirë, për të marë me gjërat bukra. Por unë gjithmonë ka pasur parësore shkollën, edhe vazhdoj të kemë, por ama muzikës nuk i ndajnë, festivaleve nuk i ndajnë dhe më ndësëm të vazhdoj për shumë gjatë. Shumë falënderit që vazhdojnë të ambash si pasion, sepse shumë e rëndësishme kjo të mos humbim pasionin, për te i profesionin me mbajt të vetja pasionin është një gjithë shumë e rëndësishme edhe që në ndimon me që njerëz më të mirë edhe më interesant gjithë bashkë. Unë i falënderoj shumë që erdhët sot, edhe për të njësur një cikël, i cili do sjellë këtu shumë ishtë festivalit, po se cili për i tyre, do më lejoni të them që në fillim, ka bërë një përshtypje tjerë zakonshme, fakti që cili ndoshën e vendosëm të ftonim për të ardhur në këtë skenë, e kontaktuam dhe në thame njëherë po.
Me sa duket ai festivali vërtet vërtet është shumë i dashur për secilin. Janë lidhje gjata prej shumë vite, kështu që ju falenderoj shumë. Faleminderit juve për ftesën dhe suksese në festival. Faleminderit, suksese në festival.